Jemi rikthyer në emision këtu me mua, i pari i komunës së Bogovinës, zoti Azbid Rizi, dhe i pari i komunës së Zhelinës, zoti Fatmir Izairi. Do kalojmë me pyetjen tjetër. Kjo ka të bëjë me ndarjen teritoriale të komunave. Pse e bëj këtë? Se nuk e kemi biseduar realisht. Para do kosh, unë bëj një bisedë me kryetarin e komunës së Studeniçanit. Dhe ai pankohet në këtë fushë të ndarjes territoriale dhe thotë, është bërë një ndarje raciste politike. Do thotë, jo e drejtë. Është me interes kjo të prej, këtë për shembull, ju si kërë të dy komunave, sa jeni të kënaqur me ndarjen territoriale, për shembull, që është bërë komunës Burrë. A ka met në një zonë që realisht a desh të bjerë në pjesën e Bogovinës, ose të Zhelinës e ka mbet jashtë, në këtë drejtim pak të muhabete. Zoti Idrizi. Po tash kjo punë është ingres tjetër, në thash fillim që si janë ingresët tonë, unë nuk e di tash kryetari komunës së Diriçanit, që çka ka pas për motiv, me siguri diçka ka qenë i rënduar, kështu thonë kështu kushtimisht, por kjo ka marrë fund të 2004 dhe për ne ndoshta nuk është ideale, se ideale zor se ka diçka në këtë jetë, po them relativisht mendoj se është bërë një ndarje e mirë. Relativisht. Po tash nëse duhet të aneksohet në një vend banim, ato nuk prishin shumë punë. Mendoj se është një çështje që unë mund të them pak më ndryshe, po me që ju e parashtot çu, pyetjen unë jam e detyruar të përmbajem pak, por edhe atë çështjen tjetër që unë duhet ta them dhe mund ta them, ndoshta nuk është jone, por nuk e kam të ndaluar të them. Për shembull, pse mos të kishim ne në Maqedoni pushtet komunës dy shkallësh. Kemi komuna dhe bashki. Ta është bashkia pak ma e fordel. Komuna është e... Këto komunat rurale do ishim po ashtu komuna. Dhe atëherë do punë do shkëshin ndoshta pak më mirë. Po edhe kjo, them ndoshta, nuk jam shumë i sigur, për asje se ka, Shqipëria ka pas dy shkallësh, tash sa kam informacion une, përsëri ka ndryshuar ndarjen teritoriale. Kështu që nuk do të thotë këto në Sloveni kemi informacione se shumë shpesh ndron numri i komunave, kisha thënë. Kështu që nuk isha dakorduar me atë konstatimin e Sadikut, por asnjëherë se me siguri ka pas ndonjë motiv kështu të veçantë. Pra ende jam them relativisht janë edhe sigurisht bie në zonë tjetër ajo puna në pjesë të Shkupit. Ka do të më tepër ta komentoj sepse këto kufin ku jemi mirë funksionohet. Shumë rregull. Shumë rregull. Zoti Izairi. Tash pikërisht ne nuk i kemi ato probleme, rajoni i Pologut, do të thotë unë kufizohem me Bërvenicën, komunën e Ugnopcit, Tetovën, dhe për shembull ndoshta Saraqina ka mund të shmo afrë Zhelinës, i takoj Zhelinës, i ka taku Tetovës, ose Treboshin, ndoshta Tetovës, po ja i takon Zhelinës, ose të them në ndë një vend banim tjetër, por po është lartë nëse nuk e ka Zhelina, e ka Bugovina, dhe në rajon të Pologut, nuk ka, se nuk ka të një fërëm... është Maqedonia Shqiptare, da e zëtë antash. Po, se po, me siguri mund të ketë në element, për shemë në katun, mund të bjeve këshu më mirë, po, për punën administrative, e kam fjallë. Po, sigurisht, thashu, do shta Saraqina, shembol është më afrë Zhelinës, por rruga për tarë në Zhelinë, i duhet gati që të mërim është pejtë të tovë, dhe Treboshi, tani ka qenë të tovë, pse është kërë Zhelinës, më gjitha të e vendbanim e shqiptare, i takuj të tovë, si takuj Zhelinës, është besoj të arcës. A të kujtojtë para shumë vitesh, kure përmendëm mua betin se nuk do egzistoj komuna Zhelinës. Sigurisht që është qenë kërë e grejti Rufi Osmani. Po tash, një debat që e kishim në jo e Zhelinës, por... Po u të shtrova se thonë kështu, ma më moti është kjo punë. Më kujtohat, ishte një debat... Thasë është e pa mundër, duhet jemi se nga të tova se në marim që janë. Ta si ka, thotë mirje e punë nuk të atër. Si të vanë, si të vanë. A i se në rezervet, unë të atër. Bua Saraj mi kërkot të ca vetë marima, dhe të a japë, po, thash me... Ndryshure, fa. Mirë. Qështja e taksave. Unë lexoj para do ditë është një shkrim shumë interesant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju vend taksa edhe i vend takse edhe ekonomisë informale. Po taksa shumë minimale, nuk e di si koordinohen të qështje. Dhe këtë punët e taksave të ne paksa me vështirë
kuptohen. Aversion e kemi. Zoti Idris, se duhet ngritet niveli botkuptimi i shqiptarve se bota qytetëruar me Amerikë, me Evropë, me Zvicër, Gjermani gjithandej, kanë ecën këtë rrugë. Nuk bën. Keni arritur këtë drejtim? Suksese. Unë ose ti bindni njerëzit. E marrni të drejtë, unë do të flas pak më tepër. Sigurisht. Sper Fatmiri pastaj ka urbanizmi më fort e ka qenë. Kështu që kështu kisha thon. Çështja e taksave në Maqedoni besoj se janë tarifat e larta. Nuk besoj. Për shembull, tatimin pronë 3%, shitbjerje 3%, taksat e ndërtimit janë 2-3 euro për një metër katror sipërfaqe, ata për afarizëm janë pak më të larta, por ama nuk janë shumë të larta sipas tarifave që kemi. Po tash komunat të tyre fiskale janë këto. Unë një gjë do të flas para qytetarëve, për qytetarët. Qytetarët duhet të jenë të kënaqur për arsyesë të gjitha kontributet, tatimet dhe taksat që paguhen në nivel komunal, ata ngelin në buxhetin komunal. Se përpara ka pas një digresion ose ka pas një pagnaci ja shkojnë në buxhetin qendror, nuk kthehen neve kështu me radhë. Që ndoshta ka qenë edhe ashtu, nuk e mohoj një gjë të tillë. Edhe tash çka duhet të them me këtë? Po ne nëse nuk kemi të hirat tona fiskale apo operative si quaj ndryshe në atë gjuhën e profesionistëve, ne atëherë si do mund të kofinancojmë projekte kapitale? Ne nuk duhet të lejojmë si komuna për shkaku i të hirave tona operative të jenë të ulta, të pakta, dhe atëherë mos e fitojmë të drejtën e kofinancimin e një projekt që kushton për një vendbanim si që Zhirina, Bogovina, 2 milion euro, 3 milion euro, si të mbështesim pastaj. Dhe ne atëherë e humbim të drejtën e realizimit të një projekti aq të dobishëm për një komunë. Dhe qytetarët duhet të na dëgjojnë mirë këtë aspekt, sepse ne aty për sa afër mi shohëm këtë punë. Dhe kisha shkuar edhe më andaj pak. Ne duhet t'u marrim të drejtën atyre që na thonë, në Maqedoninë perëndimore nuk paguhet taksa. Kush e tha se s'paguhet? Hajde le të shohim librat kënë në komunën tonë, të ta shohim na paguhen apo s'paguhen taksa. Që ato taksa që janë para me liç kënë realizohen. A shkon 60%, a shkon 70%? Kjo është irrelevante. Është mirë shkoj banal, okay. Pajtohem edhe unë. Por edhe një herë po them, nuk duhet të rrinë duke kriç, sepse edhe Europa ka kritere dhe standarde dhe kushte. Në programën e partit, po ta mbaram si shembull, nëse një investim kushton 100 mijë euro e mbulon qeveria, pastaj ka të drejtën e kërkesës nga Unioni Evropian, 75% të mbulojë Unioni Evropian për këtë komponent që fola. Por 25 duhet të siguroj qeveria. Ku i merr qeveria nëse nuk ka tyra fiskale, buxhetore? Ku i merr ato? Edhe komuna në këtë rast. Pra dhe them edhe njerë, nuk duhet të hezitojmë të paguim taksa. As pak bile. Bile me qef, me dëshirë të paguim, që komunat kejnë buxhet dhe dal nga dal ne të rëmblaksojmë ata projekti që preokupojnë me vite vendbanime shqiptare. Kjo është qëllimi i taksave. Kjo është për një mijë euro pagun 30 euro. Nuk është shumë kjo. Edhe fundi thash, këto mbesen kret në buxhetin komunal. Po. Si të hyra. Do vazhdoj. Po se që i kapi hasbiot, atë thatë ne poshtë. Me gjitha të, duhet të bësh opinion për komunë. Po, poshtë lartë kemi të njëjtat probleme, bëjmë opinione permanente, dhe është shumë e qartë. E them, kam thënë dhe ta them, mund të ndërtosh një ujësielës, por nëse nuk paguhet ujë për ta mirë mbajtë atë ujësielës, komuna e ndërton, obligimin ndërmarrjes publike dhe qytetarëve është që të mirë mbajnë më të qe për glorifikim, për pagesë trimës, se kështu me radhë. Dhe të them, pa tjetër ta pranoj, kemi një aversion të taksave. Nga vinë kjo bindje, ki bëtë kuptim. Do të thotë, në momentin të ankohen, mbash pastërtin publike, 100 denar duhet paguin familjet në komunë Zhilinës për pastërtin publike. Dheri në atë moment, sa nuk e kërkon taksën, asë një ankes nuk ka, gjithë shka është mirë. Në moment kërë e kërkon 100 denar, dhe ankesat fillojnë, nuk bëhet pastërtia, nuk bëhet kur gjonë, nuk bëhet. Po bëhet, aqë sa bëhet, me gjithë atë bëhet. Dhe me pagesin e taksave të fillojë qëtë më mirë, ndoshtë antarë në ndëlanë dhe larja e rrugëve gjithë sezonit verorë. Taksa është ajo e cila u kryon qytetarëve, dhënjes të thëmë paguzve, mirë qenje në të ardhmen, dhe një handicap që ne nuk mund të realizojmë të taksave për qenjen që përmendat se realizojnë Evropa, është atje për asjesë atje
punësimet këtu pa pozjehesh më lart, do të thotë edhe po të vendosim që ti marrim në formë dhunshme, që të them të drejtën, unë edhe e bëj dhe nuk besoj se do më kaq kuptojnë qytetarët, por nuk ja arrin dot, pasi që duke zhiro nuk do të thotë nuk kanë të hapur as llogari, nuk janë të punësuar dhe nuk kanë nga cili vend, a kurse pjesa tjetër nëpërmjet të këtyre përmbaruesve është tepër mendoj si ta them irrituese, pasi që duhet konfiskon pasuria, atë nuk e bëjmë. Kështu që ja dalim, por me vështirësi. Ja thotë. Do thotë është e vështirë. A ti bën një rezim edhe sa shumë shkurt? Shumë shkurt. Se do kemi shumë më shumë. Bogovinës kanë të planifikuar nga 3 milion euro buxhet për vitin e ardhshëm. E aty hin. Transferet që vijnë nga qeveria, është TVSH-ja, është blok dotacionet, pastaj ki taksën e ndërtimit, tatimin për shilbjerit që stash, të gjitha këto që ndodhin për shembull, tatimin pronë, që është kryesorja, këto e realizojnë buxhetin pastaj. Po nuk mundet nëse nuk ka inkasim, nëse nuk ka pagesë nga ana e qytetarëve dhe biznesit. Për këto lloj të hyrash komunale, atëherë komuna nuk mund të realizojë buxhet. A se cili kërkon të ketë një realizim sa më të lartë të buxhetit që e ka planifikuar. Sepse planifikimi nuk është e bashkë kuturu që themi ne, është i bazuar në vitin para prak, është i bazuar në vitet tjera, historikisht merret si bazë dhe ndoshta shtohet një përqindje, i referohesh ligjit e kështu me radhë. Kështu që nuk mund të realizohet buxheti pastaj. Në humë kuptimi si institucioni që është komun, atëherë ne që jemi kryetar komunash ose kushdo që tjetër, edhe organi që është Këshilli Komunal, janë kot, gjitha punët janë kot atëherë. Pra ne duhet jemi vigjilent për këtë, parasysh se në bazë të kësaj ne mund të mrim atë që thash të realizojmë projekte që janë më kapitale. Në rregull. Do kalojmë te çështja e balansit të punëve. Të zë, flasim për projekte të rëndësishme komunale. Ta shka muhabete gjithandej dhe përsëri duhet të vish në një pikë edhe të sqarohesh. Thuhet që ka raste ku një projekt drejtohet kur në një zonë ku ka të zëmë 10 familje, bëhet një rrugë. Lehet anësh një zonë ku ka të zëmë 5-60 familje. Në anën tjetër, lehet një zonë ku ka një zonë industriale të vogël ose me 2-3 fabrika, e nuk, do të merret ajo me pak, lehet ajo ku ka më shumë fabrika. Këto balansime si i bëni, zoti Idrizi? Nuk e di sa ka pas kështu ankesa, nuk e di, nuk kujtoha se ka pas këto janë opinione jo për komunën e Zhelinës dhe të Bogovinës. Okay. Në tërsi si fenomen shqiptar. Mirë, ka shumë të trash për rëthanat e komunës time. Pa. Unë nuk ka të bëjt direkt me punën të. Jo, jo, kuptoj. Po jo rastësisht komunët kanë planifikim bugjeti që përmendin vazhdimisht. Dhe ati parashien prioritetet. Tash nëse është e caktuar si prioritet, jemi konsultuar me basit lokale, me pleshtë e katundit edhe me ata këshiltarë që i kemi përreth në komunë, edhe ne kërë kemi bërë prioritet rrugën, Pirok, Bogovin, edhe kjo punë ka marrë fund si mbas planit dhe programit. Po tash për një lagje nuk bëhet qametje, të bëhet ma vonë pak, po nuk besoj se kjo është një problem që nuk mund të agëltiti në komunët, nuk e shosë si problem. Edhe nëse nuk është bëhet si vjetë, nëse bën vendbanimin e kamionit disa rrugica, atëherë ngel rendi edhe në Pirok, edhe si një qanë, edhe në Shrovion, kështu që, pa qëtër me pas një mirë kuptim, pra ndaj është i planifikuar, kjo rëski prejë më është e bugjetin, bugjetin nuk është pa kufi, dhe ne dhe punojmë, ashtë sa është i planifikuar, pra ndaj është i kjo që gjithë një insistojmë edhe flasim kështu, nuk është si problem të, nuk është si problem. Zoti Zairi? Neve sigurisht që përballemi me kështu natyrë të problematikave, kuptohet që janë përmasave të them të mëdha, ja, por zakonisht ekzistojnë pse në këtë vendbanim u bo kjo, pse në atë vendbanim nuk u bo ajo. Megjithatë, thash prioriteti investimeve në komunën tonë është programa parazgjedhore të mbasjellës më kanë votuar është shkruar dhe taksativisht unë elaborova edhe para ca ditësh se çka është bë, ku jemi duke bë, dhe kuptohet Këshilli Komunal sqarime kështu me radhë dhe gjithë projektet i miraton vetë Këshilli Komunal u jep prioritet, përgjegjësia është më kolektive, por tentojmë që të balancojmë. Çështja e pjesëmarrjes së qytetarëve në formë të buxhetimit. Në gjithë vistat shqiptare, edhe në Tiranë edhe në Prishtinë, po praktikohet kjo. Sigurisht është edhe një model që funksionon edhe jashtë. Si funksionon këtu?
Për masave më të vogla, janë plas për rrethanat e komunës Bogovinës, po mund të shërbehem me ta ilustrojmë me një projekt ta marrim si shembull. Për shembull, nëse sheshi i Bogovinës kushton të kompletohet, të realizohet me 200 mijë euro. Komuna si ka ato mjete, i ka 100 mijë për shembull. Është e mundshme të bëhet thirrje publike në kajde referendumi, kishte thonë, dhe kërkon ndihmën e sektorit privat dhe të qytetarëve. Ka mundësi ligjore të paguhet. Pjesëmarrja është e lejushme dhe në komunën tonë realizohet pak nga pak. Kemi aso konti hirësë aty, i paguhen jep fletë pagesën, ose atë instrumentin e pagesës që për bartje mjetësh nga një llogari në tjetër, kështu që është e mundshme të mirët pjesë, më të kofinancohet. Përse i them, në për masa më të vogla, për asjese, ashtë e të mirë dhe rëthonet. Unë them se në komunën tonë ka ndodhur dhe ndodhen vazhdimisht. Sidomos kur ka të bëjmë me këto lagje të vogla, edhe kështu nga pak e realizojmë edhe buxhetin. Nuk është e mundshme si Zoti Zairi. Në komunën Zhelinës kjo çështje është e shprehur mjaft. Sidomos në fillim e kisha rënd rreth ndatimit të rjetëve të infrastrukturës së sjellsave dhe të kanalizimeve. Por ja dal nga dal. Unë isme Zhelinën me vendbanime tjera, kështu që kofinancimi, apo të them mjetët të destinuar atë të qytetarëve për ndërtim të këtire objekteve, sigurisht që arrinë tani kohën e fundit me Treboshin dhe Strimnicën, kiqet që i bëjnë i sjellës, arrinë ose me punë një vlerë mbi 1 milion euro, që kanë paguar dhe me dëshirë paguajnë. Kisha takimin e fundit në Trebosh, kur unë sigurova në përmjet treme të pologut, ca mjetë e kisha radhe, nësaj radhe, tërgova ma heret mirë kuptim për komunat qira dhe këto tani për komunat Zhelinës, një 8 milion denar, do të thotë për një kolektora që kam betë për të kapur gjismin e Treboshit, dhe takova vendbanimin pasi pjesa gjisma kam betur, ato të gjithë 50 që ishin brenda, mund të them të gjithë partive politike, një nga një u deklaruan, se do vazhdojnë, ta përfundojnë, pasi është mosh, bo edhe, e zakonshme, i shofin, kanë shembul, kanë mosër, Zhelinën, në Strimnicën, Uzurmishtin, Pëllaticën, dhe gjithë me Treboshit, dhe pjesa tjetër është ajo që në komunë ndanë zalën dhe bekatonat, që thash plakët bektuan, kurse gjithëtarën në shdove në manim bëjnë mundimin e tire, me vetë kontribut, ndimo e rreth higjienës publike, dhe tëtë me punë. Kështu që në komunë Zhelinës, kjo të qështje është të them mjaftë e theksuar. Tash do kalojmë pak në një pjesë pak më më të relaksuar. Më të relaksuar. Nga gjithë to biseda, projekte, realizime që folëm. Një pjesë opinionit sigurisht që ju sheh si pozit. Dhe i dëgjon këto punë. A u heqin kësullën? Kështu themi në Shqipkovicë. U apranojnë? Shqyrket, më fatë lutëm shumë shkurt të e kam bosh të flasë publikisht për një projekt me të cilin kemi pas një kontest, bëtë fjallë për isjesën e palqishtit, më falë të lutëm. Aha, pa tjetër. E ne kemi pas një mos marmeshin me vendbanime një jelovjanit, të gjitha kushtet tjera kanë qenë super të reguluar, e kisha thonë, por ama e kishim problem. Ta është që qirë kemi pajtuar me ato, kemi ratë dakord, dhe ka filluar nga pak i projekt realizohat. Nuk kemi pengesa, mjetët financiare kemi, firma është e kontraktuar, vetëm kushtet klimatike ndoshta pak do të na pengojnë, por ama ju them publikisht kështu qytetarëve, shumë publikisht, sidomos qytetarëve të Pallçishit se ky projekt i ka moçëm, do marrë epilogun pozitiv të saj, diku ka muaj të parë të pranverës. Këtë e kisha. Kurse për punët që parashtruat si pak më relaksuese si pjeqe. Po. Kam folë edhe në herët tjera. Kjo është marrë një opinion për shqiptarët. Jo, ka një opinion pozitiv në komunën të orë. Mendoj që ka, do të me thana që s'paku e shojë vërej. Po tash kam kriju edhe unë ashtu një ambient, që ashtu nëshkon në kim mobeti. Unë flasë për shtresën racionale. Po, për racionalisht, dhe unë jam racional këtë rast. Që t'jenë racional për punë. Kam mirë njohje për punë që mbojë, sepse e din që të tajë se sa e kemi një atë takatin financiarë, mos me ndoni se se din. E din për asje se ne e bëjmë publike, qoftë në këto forma këtu ku jemi, pa në takimi me lagje, me fshatë, nivel të vendbanimit, edhe me forma tjera të transparencës, kemi revista e këshumë më rrashtë. Kështu që
nuk besoj se mbim kënaqësia është mbi mesatarin, kisha thënë. Po pse them kështu? Po mund të bëhen edhe anketa. Jam bërë bile, mendoj se është ambienti relaksuar në komunën tonë. Për shkak se u kemi ofruar shumë shërbime deri tash, shumë projekte janë realizuar. Po. Disa kapitale, disa më pak kapitale e kështu me radhë. Zoti Zahir? Pa mendoj edhe unë, tash nëse flasim për pjesën racionale, kur aty nuk ka qëllim apo politik, shumica nuk mund si mos të jenë të kënaqur, sidomos të them qytetarët e vendbanimeve të Dervendit, parësi me urbanizimin e atyre vendbanimeve, ma kiqet në rjetin elektrik, ku kushtojnë 3-4-5.000 euro, po në kiqe standarde me 500 euro, dhe janë gjenë, e prekë, nëse furnizimi me ujë është shumë mili. Me gjithë atë e tani, ja, unë përmenda 4 shkolla, 5, dhe filloj e grupë qinit. Po ka dhe shtu zëra që thonë, së është bërë kur gjonë arsim. U paguaj të vitin e kaluar 6 mujtë të gjithë shkollave, borgjën që kishin ndaj e vënës, që të jenë likuide. Dhe a i që më gëzohen që ato tani deklarojnë se janë likuide dhe s'kanë borgjën dhe jaskujt. Tani opinionin e meri më shumë jumet jumet dhe të tjerët, por shpresuaj që edhe në këtë drejtim ka mendim pozitiv, ka zëra që të them edhe ndryshe, me gjitha te në demokraci për herë kjo është fenomen dhe në shmeranci me dimi shumicës. Një qështë tjeder, dim se edhe ka opinione të kse natyre, që jo për të të bëjë qefë, zote Idrizi, po do të them shumë publikisht. Në bom për qefë, në. Në shumë këlluarë thuhet që zote Azbi Idrizi u të regu shumë vigjilent qish para 20 vjetëve. E në kalen në BDI. E kështë të regurin e? Ha, ja, se atërë për shumë kishtë zëra, e mërshin si pun shumë gabim. Dhe para 20 vjetëve, të një disa pun, si duke të dolen ato. Shqyqoni, unë njerë e këmë sëru këte, po nuk hezitoj, po e thëmë. Rinia të hershme, kishte qëllim, kishte motive të atashme, në unë këmë qeni ri atërë, sigurisht, ma herët pak, në vitet 90-a, dhe lëvizja që u kryu atërë pëpëtoja, ishë lëvizja e madhe, atërë kishë shumë qështje tjera, unë nuk jam shumë i thirë të spivoj, po unë flasë për vetë vete. Një kohë kam qenë antarja, saj pastaj doli ajo përqarja që u bo, u da ndysh pëpëtoja, pastaj pak ma vonë, ndodhi ajo që ndodhi, unë nuk e kam lanë rrugën e drejtë. Nuk besoj, nuk e kam lanë, për është se unë nuk duhet të mbështes një politik qorazi. Nuk duhet të mbështes, për është se unë duhet të mbështes një politik qa progresive, që e donë shumica, që e donë gjdo kush. Unë ndoshta i vetë një këmë tjenë të drejtë, në 2004, nëse s'gaboj. Po pëse ndodhi prapë mund të përështu e pytje. Unë gjithë një kam kërkuar, ne të jemi ati, si thonë ato, në balë të fortunës dhe unë kam qenë i vogërë për të marrë me mu dikush. Përsëri nuk e logarizë vetë vetën se unë i barti proceset. Unë i barti proceset nivel lokal, por ama unë nuk barti proceset politike. Unë e mbështes politike si qëtë progresive. Unë kësha thonë, asë që nuk duhet mbështes që e politikën verberisht. Nuk i shkon në favor, kërkuj e jo. Dhe unë nuk kam bërë gabim për asje se unë në komunën e Bogovinës jam për skatë i herë radhëzis shefi shtabit komunal për zgjedhje. Dhe edhe kësë kam qenë une, kur kam qenë unë kandidat, për shemë ka qenë një herë në Roni Zahiri, një herë kërgjenë Safet Emruli, sa i thonë 6 herë ose 7 herë, në radhëzi vazhdimisht të kemi fituar zgjedhje. Që dhe thëtë unë mbështes politik konstruktive, që e shesë siri e ka pëndora. Unë nuk du të mire me para gjikime. Nësë dikush më ka akuzuar, mu se kam ba, unë nuk kam ba ata, për asje se ka qenë një vendim individuali jemi. Ta është sa mund të... Përseri nuk besoj se dikush e komentan shumë e shumë. Me gjitha ato që të para gjikonin, ta është po të thonë... Po e tha të vetë. Doli mirë, a? Po e tha vetë, isë unë atëherë mbështeta fëqimisht 2001 luftën që ndodhi, isha logistika numër një mund të më komunë, ndër të parët isha mund të më numër një, pastaj punët duke ishë në Shqiqarë, unë nuk kam punu pra paskenave, unë kam punu për ato që thash, të shkojmë punën në barë, për këto mendoj se gjdo njëri që din logikojt drejt, kështu kishte folë. A nëse folën me para gjikim, rrugën barë, unë së di atë punë nuk...
Të shbën edhe një herë ato, ishe logistik nëmër një. Po e kuptuame, të ishe si jo, ndoshtë të ishe i pari, rrëshë është një, ato vendosin, unë nuk mund vendosin e të rethana. Mirë, do ka lejtë... Për mu me dhe se zulemi, apo jo? Jo, jo, vlemi, sepse për shemë, edhe ju keni pas në gjyri me politiken. Po. Ju keni qenë me PPD-n, një kohë, me aktivitet, edhe i palëkundur ke kohë. Po. Unë sa e di, tash nuk di... Ta në kohën në PPD kam qeni i palëkundur, por jo aktiv politik. Dhe pastaj, kyqja direkt në... Kyqja vendje këtë punë, apo si... Dhe në kohën kur unë më u kyqja veç në... Do të thotë gjatë pas luftës, ende kam qeni PPD, parësia se atëherë kandidat për deputet ishtë indjeri lideri vetë, zëtë Abdurrahman Aliti, dhe më vonë pas të them shturjes së PPD-s apo ndryshimeve politike konjunkturave, unë përkraja do të thotë Bashkimin Demokratik për Integrim. Gjithmonë kuptohet fuqi pas lufte, edhe partije formuar pas lufte, dhe oferta që më bëhat herë. Kam pas oferta shumë herë që të jem kryetar komune, por shumë herë mund të them nga PPD-ja, bile fuqishëm me mbujtë të tëra. Që të pranoj një gjithë të tilë, në udaj ati... Dhe si duke s'ka të mandatin e 2009-tës, që ashtu një ndryshim paraqes, më ofroj Bashkimin Demokratik për Integrim, mora mandatin dhe përsëri jam i palëkundur. E dini ju se jeni të respektuar në ekzekutivin e BDI-së? Subjektiv. Ndryshës bënë. Êshtë qështë. S'ka mundë si ndryshë. Jo, dikush është më shumë i respektuar e dikush më pak. Po kur themi se partitë politike kanë platformën politike dhe ato ekonomikë apo jo, është këtë... Ta një të pejës unë, këtë drejtim, dhe ishë korekt dhe themi, a zbija unë, që lidi me respektu. Ne, unë e fatimi, mirin po bëjmë punën e terenit, dhe e zhëmë platformën atë pjesës ekonomike, ati ka edhe nga pak politikë. Kjo është puna, drejtë sa pranujtë të mune dhe shefë është tabi e dhje që pjesën e politikës në mbështesëm. Unë jam i sigur që jemi të respektuar. Nuk ka mundësit ishë se nuk jemi përsëpari herë në mandat, jemi përsëditi, pas taj me obligimit tjera për tja, ke kjo është publike. Do kësha thënë një parti politike, është interesi i dyfisht. Do të thotë, edhe i onin dhe i partijës, përësia se duhet shfrizemija të samë tepër, por edhe i partijës politike ndaj pushtetit lokal. Kretarët e komunave janë ata që janë direkt në lidhje, direkt në kontakte me popën dhe kur ne i kryim obligimet të them rreth këtire projekteve, rreth punës, rreth asaj, rreth mos përqarjeve, situatave, evitimit të situatave të palakmushme, besoj se duhet edhe në respektojnë, që pasi që edhe ne i respektojnë. Isha i pranishëm unë në Zhelin për atë një organizim që kishit bë, prej liderit BDI se dëgjova se këtë pritjen e ke bë, po do në e qesish dhe të herë. Zakonisht interesit një është, unë e thashë atë, do të thotë normal, thashë në njëherë, njërëzit që meren me politikë, kishim në një gjatë të zgjidhjeve të maherëshme se kujtohet një ekspert amerikanë, dhe i thonë të punën që e ke bërë duhet të përmendisht 12 herë. 10 herë, 12 herë. Dhe dëse 12 herë, që të hinë bindje dhe në vedisë është përmendur, dhe shifni, dërisa një minister, të ndanë njëtë një herë, dy herë, dhe ti nuk e përëmendë, nuk e promovënë, ose një kryetar partijet e si ti ka ministrat, të frontë, mundëson të bëhet zona industriale, kur këtë problem zortë, si themi neve, kërës mundë me qire të thrasë kryetarin, të lutëm dimo. E tani është e radhës që ne të thrasim dhe të jenë publike gjërat të cilat i ka bërë, dhe kuptohet që në kërkesat i kemi permanente, pak u jemi mërzit shumë, kërkesa, ankesa dhe i herë, po kretë në interes të përbashkët, është ma në fund i delmirë edhe partijës, po edhe neve si u theqës pushtetit lokal. Po edhe qytetarë. Puna jo në gazetarë, puna gazetarëve është pak sa specifike dhe gjithë një, e njëherë meret me kështu muabete, bënë edhe rolin e spionit, thëmë, thëjza, po i bartë lavet, për ne duhet me pas kujtesë. Dëgjoj nga muabetet e lideri që po thuet, atëherë të thashë se Fatmirin dhe e qësha ministar, e Hasbin e kisha bënë kryetar komunën të tohë. Pak më abete sigurisht ma të relaxu se zveshe lideri që i thate ne i bajmë pjallet e thash
Jo, thashtu edhe një herë, tha Fatmirin i kisha qu minister, Hasbyun i kisha bon kryetar komunën Tetov. Që thë u zotë Hasby? Unë e pjesë Fatmirin, Fatmirin e djo. Mos e përgjit që dhe kryem për qamja gjelozi, dhe është e re kjo është puna e gazetare. Unë e pjesë Fatmirin, a të thë u kështu, jetë të jo. Nuk përgjit që minja. Nuk besoj, ja, ba nuk besoj se... Mu të tam bëjkotoj, ma poj. Provokon, shifketi. Për një kryetar jemi, shtashu, nuk ka dëri dolim të tohë me Bukovinën tash. Ashtu? Barabat jemi. Kështu që... Po jo, është, shiqo, mendimet e liderve duhet të respektuar nga një herë. Tash, kur të mendimet... Nëse kanë qenë mendime. Pse s'kanë qenë? U thamë, nuk e di tash. Ose me shpiv shumë publikisht. Atë e qarë bëhet me thënë shumë publikisht, shtu se nuk ka thënë, në dëgjonë, si më dëgjohet, da e shohë në YouTube. Alia vetë da e shohë në YouTube, se këshu këmë thënë. Unë nuk e hiki kësa. Nuk keni komente. Mirë, zdo një të kryoni përqarë, të ashtë një përqarë. Unë të kryoni përqarë, jesë ka thonë, unë të ashtë një përqarë. Shtë të bëjë në shëtë jeti. Jemi krecisht punë, krecisht punë. Zoti Idrizi, me pak fjalë, si do t'ja dilin këto zgjedhje? A punoni... A qëtësin e shefi që stali da? Pa, sigurisht. Punë, thashë, 7-8 herë kemi dalë mirë në zgjedhje. Gëzon fakti se në komunën tonë ka një ritëm, ka një trend pozitiv të daljes në zgjedhje, që nuk kënaqë, por amon shkon nga pozitivja. Që që, po ne në bas të kësaj që promovojmë, si shta dhe Fatmiri, ne i promovojmë projektit bashkë. O ministrat vinë, o drejtorat që i kemi generalu, sekretarë, shtetëror, kretari, vazhdimisht vinë, bambaki për një mujë vinë dyherë, kryetari bashkimit mendoj demokratik për integrim, zoti Alia Meti, kështu që do jemi shumë shpejt prapë bashkë, sepse kemi të promovojmë këto projekte. Ne qytetarëve ju ofrojmë sende konkrete, projekte dhe shërbime. Pastaj ne flasim qartë, shkurt dhe qartë. Ne nuk kemi paragjikime, ne themi kjo është thonë, është premtuar dhe është bërë madje, është bërë edhe më tepër. Unë nuk besoj se mund të dështojmë parasje se do t'i ri, do t'i pri kësaj punë deri në fund, sepse jam edhe shef shtabi komunal si shtash, për disa herë për menda, dhe nuk besoj të mungojë, qëka i mungojë Siniqani për shumë? Nuk bëhen ministre ato qytetarët e Siniqani të gjithë, ose qëka i mungojë Zhërëvjonit, ose Sëllarcës, Bogovinës, Pirokut, qëka i mungojë? Rakovesi, qëka i mungojë? Unë kështu të flasë, folmi qëka i mungojë? Po neve në duhet kjo. Okej, aty jemi. E tash, ajo platforma politike dhe ekonomike që e theme dhe unë, do realizohet dhe ashtë realizohet. Edhe do realizohet. Kështu që nuk besoj. Nuk shohet dhe një konkurencë reale. Së pak unë, kështu e shohet terenin në komunën e Bukovinës, po edhe ma gjërë. Pra dhe njerë, nuk ka asti dilemë se zgjedhët nuk do e fitën, po do e fitën 100%. Je kyqë në fushatë, si i pari komunës e Zhelinës, edhe lideri aty e mbështet, forcën të Fatmir i Zahirin Zhelin. E kam mbështetur, e mbështet dhe jam shumë i bitur që dhe tja dalë. Në komunë të Zhelinës, mund të them, ka një ndryshim për 360 shka, bukvalisht dhe ma në fund dhe jetë qytetarja që do vendosë, por unë besuj se kur thash politika është interes edhe i qytetarit, edhe i oni, edhe i partijës politike, dhe sigurisht që nuk ka dhe një alverzion dhe në era për një revolt, për të cilën do këshin votuar se nuk dua në atë kuptimin kur gjo, ose është i obligimi in që t'i bëjmë punët, por ka qenë obligimi edhe të qirëve para neve që t'i bëjmë punën. Dhe sot flasë për projekte prej 12 milione eurosh, do shta 13 dhe në fund mandatit, kurse edhe të gjithë 1 milion e gjithë euro i kom publikuar rruga e Treboshit, e Strimnicës, fushë e sportit, atë që e mirë mbajtë e dimnore për 4 vjetë bekotinzime, të gjithë atë mbetur a borë, gjithë punët që e më bëma herë, paguhen gjatë këtire mandatet. E tani, për atë jam shumë i bindur se gjatë dalim, në përqarje, në nivel partijak në komunë të Zhelinës, nuk kemi as pak, jemi një ekip që mundohemi të bëjmë, por i mbetet qytetarit që ma fund të vendas. Unë ju falenderoj
që ishi pjesë në emisionin Maqedonia Shqiptare. Pikërisht, vlerësuam në televizionin Koha, që bëjmë një pritje, dhe ju falenderojmë që pozitivisht u përgjigjet ftesës sonë, ne vlerësojmë që do bashkëpunojmë përsëri, një t'jemi idejnë që qytetarëve t'ua themi të vërtetën, shumë të vërtetën. Kështu mund të ecim për para. Ndoshta në i gjë, Zoti Idrizi, harua me se thamë, mund të thuash? Mund i kështu shumë shkur të qyroj një vit të ri të mbarë, të jenë kënë shëndet në ambientin familjarë dhe më gjërë, dhe kisha apeluar që qytetarët e komunës së Bukovinës vendimit që dalin nga komuna, qofshin ato të kryetarit apo të këshillit komunal, ti respektojnë. Ti respektojnë përësia se populli civilizuar ka thënë edhe maherët, ka një thënje, po më pak për vetë vetën të bëj pak unë për ti pastaj. Pa qeter të veprojët kështu, sepse të gjitha vendimit që dalin nga di organet e komunës, janë në favorin e qytetarëve, për të mirën e tyre, për mirëqenjen e kështu mëra. Pra, ti respektojnë maksimalisht, kisha dash, për asire se që të mos përsëritën, janë shumë të dobishme dhe do bëhen shumë punë dhe më të mirë atarme. Kjo ishtë porosia. Faleminderit. Shfrytëzoi rastin të apeloj të qytetarët e komunës së Zhelinës, por edhe më gjerë, kuptohet, kemi vazhdim të ligjit për legalizim. Aplikimet e reja bëhen që tani deri me 31 mars. Ata të cilët kanë lëshuar më herët, apo për çështje arsye të ndryshme, të drejtohen në komunë, të bëjnë aplikimin, pasi që për projektet e ndërtuara nuk mund të jepet leje ndërtimi më vonë. Thotë të marrin shumë seriozisht këtë vazhdim, këtë prolongim të këtij ligji dhe të drejtohen në komunë për aplikim. Përndryshe, ju uroj një vit të mbarë, një vit të suksesshëm, shëndet, begati, mirëqenje. Dhe edhe juve si televizor Koha, edhe neve si pushtet lokal, po inshallah edhe në nivel shtetëror, do ecim nga e mbarë. Ju falënderit që ishim misafirë ju. Kënaqësi shumë e veçantë, do t'jeni për herë të mirëseardhur në televizionin Koha. Miq të nderuar, këtu është kuvendi i mendimeve alternative. Këtu dëgjohet mendimi ndryshe. Këtu me mua ishin i pari komunës së Bogovinës, shumë i nderuari, Zoti Hasbi Idrizi, dhe i pari komunës së Zhelinës, shumë i respektuari, Zoti Fatmir Izairi. Këtu është Maqedonia Shqiptare, shkojmë me këngën e Fatmira Breçanit. Natën e mirë.